Kotekem fa vetdia. Njerëzit s'janë për herë, miq. Ti pande se ata të duan, po në fakt i ke armiq. I them vetës pse. S'kan shkak, s'kan pushtet, as ofiq. Nuk urej askën të botë, s'daj të mirë dhe të liqë. S'ka të bëj, ata s'të duan. Udhës shko, po mos i ndiqë. Dashuri ti s'fal, thot Kristi, po si deshe dhe armiqt. Së shudi, në këtë jetë, mes armiqt ka të tilë miq. Helmi egri ngërthen edhe i bën. Sa të liqë. Mos u lik, mos un pak, thot vetvetja. Je një hiq i pavlerë në këtë botë, po nuk pate dhe armiq. Veç një jetë njerës kemi, si të mirë edhe të ligjë. E me pusi një dit në ranqa, mos qoftë thënë, ta kem nga miq.